Në këtë periudhë vjeshte, qyteti i Gjirokastrës dhe rrethinat vazhdojnë të vizitohen nga një numër i lartë turistësh kryesisht huaj. Prej fillimit të muajit shtator, Gjirokastra ka mirëpritur rreth 17.000 turistë nga vende të ndryshme të botës, duke e çuar në mbi 350.000 numrin e vizitorëve vendas dhe të huaj gjatë këtij viti. Pikat më të preferuara të Guidës për turistët mbeten pazari karakteristik Kalaja dhe shtëpitë muzeale. Në Gjirokastër kemi arritur këtë mëngjes nga Greqia. Vizituam fillimisht Greqinë dhe më pas arritëm këtu. Kjo është etapa e parë që po bëjmë. Pam në internet këtë kështjellë dhe jemi të interesuar për ta vizituar. Në lesa e parë e udhëtimit tonë është kjo kalaje mrekullueshme dhe madhështore. Dhe ne erdhëm më një herë këtu për ta parë. Pasi të përfundojmë shëtitje në kështjellë, do të shikojmë edhe qytetin. Besoj se do të vazhdojmë dojmë të qëndrojmë për të parë, çfarë ofrohet më shumë për të parë. Unë jam këtu për herë të parë, ju keni male të bukura, vende tërheqëse, por duhet shikojmë edhe më shumë për të dhënë një mendim të plot. Për muajin shtator, strukturat akomoduese, hotelet dhe bujtinat janë të gjitha të prenotuara me rreth 1700 shtretër, ndërsa për tetorin ky prenotim është në masën 80%. Muaj shtator është në dijenin time të gjitha strukturat akomoduse, pak të në pjesa e hoteleve, është pothuajse e bukuar, dhe kjo dhe për muajin tetor. Derim tani, dhe më dhe rezervimet e muajin tetor janë në kapacitet e dikut e 80% të zëna. Shpresojmë që në këtë val, kaq të madhe që erdi, të kemi bërë më të mirë në mundshme, të kemi dhën përshtypje të mira tek vizitorët që kaluan për të patur pritshmëri vitin për vitin që vjen. Gjatë këtij viti Gjirokastra po regjistron numrin më të lartë të vizitorëve vendas dhe të huaj, ndërsa turizmi është kthyer në sektorin prioritar të zhvillimit të ekonomisë lokale.